Ah, ah, bas smaak boy. Ne kontrollojmë zbatimin e gjithë halkave të procesit të monitorimit, i cili është shumë i rëndësishëm, se njëra anë është të bëhet vaksinimi, anë tjetër është të shikohet efikasiteti. Me anë të këtij monitorimi, duke qenë se gjithë kampionët grumbullohen dhe dërgohen në laboratorin e referencës që është në ISUF, përcaktojmë shkallën e mbrojtjes ose të efikasitetit të vaksinës. Ajo është hera e parë, përveç se është një fushat masive e vaksinimit, ku janë përfshirë gjithë baktitë e imta, një ndër pikat thelpsore, kruciale ka qenë zinxhiri i ftohës. Me mbështetjen e projektit PAZA, u siguruan baza materiale kutitë ftohëse për çdo operator dhe vaksina është mbajtur gjatë gjithë kohës në temperatura optimale 2-8 gradë Celsius. Dhe kjo ka bërë që suksesi këtij vaksinimi të jetë i garantuar dhe shëndeti i blegtorisë të vinë përmirësim dhe përrëdhë edhe shëndeti publik. Arsyeja e kryerjes së këtij monitorimi postvaksinal është të tregoj aplikimin korrekt të zbatimit të vaksinës nga veterinerët e fushës. Deri tani është kryer 80% e punës së parashikuar, do me thënë të krerëve të parashikuar për të monitoruar, dhe rezultatet kanë qenë të kënaqshme. Shumë bukur, do të skuqjerë të bitë, edhe qitë atë. Gjeruri, mos si plaka, mos si plaka, gjerate, edhe futi pra plaka, do me pa dhe mëllirë e kutinë, si shkojnë pra? Pra. Në gjeruri, futi e kutinë mrejnë apashë. Në kutinë, dastikë, pas dhe në kutinë.